Myftiu i Bosnjës, Mustafa Cerić dhe ai Serbis Muamer Zukorlić filluan sot vizitën e tyre të parë në Kosovën e pavarur. Thanë të kenë ardhur për të shprehur përkrahjen për popullin e përvuajtur kosovar. Ky imam që po i prin këtij xhamati është hiç më pak se myftiu i Bosnjës, Mustafa Cerić. Ai nuk po fal namaz në ndonjë xhami të Sarajevës, është në xhaminë e Çarshis në kryeqytetin e Kosovës. Prisi shpirtëror i muslimanëve të Bosnjës po qëndron për një vizitë traditshme në Kosovë. Cerić tha se ka ardhur për ta përkrahur të drejtën e kosovarëve për të jetuar të lirë. Ne jemi të lumtur që populli shqiptar pas shumë vuajtjeve dhe të këqijave ka arritur të fitojë lirinë e vet. Dëshiroj t'ju përcjell selam nga Sarajeva me shpresë se fëmijët tanë në të ardhmen të mësojnë më shumë dhe të mos jenë në frikë nga gjenocidi, sulmet dhe ta gëzojnë lirinë që na ka falur Zoti. Ndërsa myftiu i Kosovës Naim Tërnava, me ftesën e të cilit u realizua kjo vizitë, tha se është e nevojshme që të rritet bashkëpunimi mes dy vendeve. Që ne bashkarisht të studiojmë mundësinë e një bashkëpunimi sa më të madh këtu në rajon, duke ditur se vërtet ne jemi dy kombe që autokton dhe i përkasim në shumicë besimit islam. Fakti përbashkët shqetësues për këta dy presë fetar është mospërfshirja e Kosovës dhe Bosnjës në procesin e liberalizimit të vizave. Mislimo da nije korektno. Nuk pajtohet me faktin që Bosnia e Hercegovina dhe Kosova nuk janë përfshirë në procesin e liberalizimit të vizave. Nuk është korrekte që ata që kanë bërë krime të shpërblehen kurse viktimat të dënohen. Mustafa Cerić gjatë paraditës është pritur edhe nga presidenti i vendit Fatmir Sejdiu, i cili ka kërkuar atij që të lobojë më shumë në vendet arabo-islame për njohjen e Republikës së Kosovës.